Kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj mori pjesë në homazhet e zhvilluara në varrezat e dëshmorëve për 82 vjetorin e konferencës së Pezës. Kryebashkiaku theksoi se ngjarje të tilla janë një dëshmi e historisë se kur shqiptarët bëhen bashk, mund të bëjnë gjëra të mrekullueshme. Tregon se sa është e rëndësishme që të mësojmë historinë, e të kujtohemi që kur ne shqiptarët jemi bashk, ne mund bëjmë gjërat pa mundra. Në mesazhin e tij, Velia i bëri një apel për bashkim duke lënë pas ndasit politike, kur bëhet fjalë për punë që çojnë përpara zhvillimin e vendit. Sot më shumë se kur, lipset që të bashkohemi prapë. Si para 82 vitesh, jemi të shpërndarë në disa parti, jemi të shpërndarë në disa bindje, jemi të shpërndarë në disa fe, po i takon gjithmonë atyre që qeverisin, atyre që janë grupi më i madh, që ta hapin tryezën për gjithë, që të shtrinë dorën gjithëve, që të përulen me respekt tek gjithë. Sipas kryebashkiakut, pas ceremonisë zyrtare në varrezat e dëshmorëve, dita në Pezë do të vijojë me aktivitete për fëmijët e rritur.